për më tepër, që pranë ti, fare pranë ti, ishte dhe mamaja, dhe besoj që të paktën ndjeshmëria njerëzore, edhe si grua, duhet të mbizotroj. Jo vetëm që nuk e shikoj këtë gjuhë, për kundrazi, kjo është një gjuhë nxitëse më teshme e konfliktit, dhe për ta vendosur edhe njëherë topin në fushën e opozitës, por për ta vendosur opozitën si objekt shenjestre për goditjet më teshme. Fatkeqësisht, edhe fatmirësisht njëkohësisht, fatkeqësisht për Partinë Socialiste, po fatmirësisht për Shqipërinë, i gjithë ky kontingjent që sot është vënë në shenjestër, që është opozita shqiptare, është një kontingjent njerëzish të cilët kanë treguar me vepra për gjithë sa kohë që janë njerëz që as nuk kjoshen, as nuk blihen, as nuk shantazhohen dhe as nuk friksohen. Mendojmë kjo ishte përgjigja që dha sot drejt për drejt edhe kryetari Partisë Demokratike Valdejës, edhe kryetari Partisë Demokratike Dr. Sali Berisha, dhe kjo është përgjigja që do të marrin nga çdo opozitar i vërtet që jeton sot në Shqipëri dhe ka vendosur që t'i qëndrojë përballë këtij regjimi. Nuk ka asgjë që t'i friksoj ata njerëz që kanë vendosur të jetojnë me dinjitet në Shqipëri, në vendin e tyre, dhe do të qëndrojnë deri në minutën e fundit, pavarësisht çfarë do lloj përcënimi që mund të vijë atyre. Unë besoj që sot Partia Socialiste edhe në kuadër të vizitës që po i bëhet nga zoti Skobar kishte mundësinë që të tregonte një fytyrë tjetër, të paktën përpara një partneri me cilin ata pretendojnë se kanë partnerin kryesor, por edhe që i shoqëron në të gjithë suksesin e reformave, përkundrazi ata treguan që janë po të njëjtët njerëz që nuk reflektojnë ndaj asgjëje negative që ndodh në Shqipëri. Çështja është që sfondi në cilin po zhvillohet kjo fushatë elektorale, edhe duke hequr rastin e sotëm, që në fakt është më flagranti, po edhe më herët zhvillohet Sokol në kushtet, më thoni nëse gjen zburimin e kam në lidhje, më njoftoni kur të jetë gati. Sokol zhvillohet në një situatë